Rreth 100 kg fasule dhe 100 kg hallf shtëpie janë përgatitur në fshatin të Arcë në manifestimin ditët e fasules. Me aftësitë e tyre janë prezantuar banorët, shkollat, shoqatat kulturore artistike, muzeu më i vogël etnologjik, ndërsa është vendosur edhe ekspozita e fotografive. Po ashtu është mbajtur edhe perspektiva trinore për zhvillim lokal. Si pas organizatorit shoqatës CET, këtë vit është dëshmuar se vetëm me vlerat autentike, kyçjen e të rinjëve pa dallime dhe organizim maksimal, mund të bëhen punë të mëdha. Tërë aktiviteti si vjetë të keni mundësi të jeni dëshmitar, realizohet nga të rritë, me këtë duam të japim një mesazh institucioneve se nëse të rritë në mënyrë institucionale kyçen në aktivitete, atëherë ata mund të jenë suksesshëm. Pra qëllimi kryesor i këtij manifestimi është ngritja e aktiviteteve kulturore, pasi jemi të vetëdijshëm se mungojnë nëpër rajonet rurale, pra mungojnë në rajonet urbane e mund të themi edhe më shumë nëpër rajonet rurale. Dhe komponenta e dytë, pra ngritja e këtij manifestimi në nivel ndërkombëtar institucional, pra mbrojtje e këtij prodhimi në nivel institucional, pasi jemi të vetëm se me këtë prodhim kanë qenë krenar paraardhës tanë i Jugosllavi, prandaj tani institucionet do të bëjnë më shumë. Ai tregoi se edhe në mjediset rurale nuk realizohen pothuajse kurfar ngjarjesh kulturore. Ditët e fasules i organizon QEZ-ja me mbështetje të Fondacionit Fridri Ebert, Qendrës për Arte Bashkohore, SVG Rjetit të financuar nga Bashkimi Evropian, USAID-it dhe Ministrisë së Kulturës.